Dollaku dhe Haradina e kundër, dhe një takim opozitar ka ekzistuar, një farë forme i kam bashkërënduar aktivitetet, dhe më tutje, opozita në këtë situatë duhet të sfidohet eventualisht nga një vendimi ma në base i presidentës, dhe duhet të shohim se qa do të ndodhë të hënën, apo jo? Në fakt, vendim ma nuk do të ketë, këta kanë kërku disa javë që të shtyjen zgjedhjet, mirë për dhe thashtë edhe në fillim, ideja ka qenë që prapë ta mobilizoj elektoratin, ata dhe ni. Dhe më dhe në këto është ideja dhe kjo, Josa Osmani në faktë është ka hynë e lojnë e Zotit Kurte që kjo është fatkesia për mendim timin, besoj Zotit Vela është në ajtë gati më në edhe një sol më në abadë, dhe thëtë medjave. Gjë që ishte për keqardje. Jo për mend një Velën, ma e Velën pak po, në ekranin e masë. Nëse Zonja Osmani i thëtë vetit president, aja sa dështë dashtë me qunë shpi, sepse ato e ma nuk është as kryetar listës Guxa, as nuk është në koalicion me Albin Kurtin, aty është president e shtetit. Do të thonë kjo është për keqardhe, mirë po tash ajo presidenti. Ai ka vendosur gjithë mediat me nivend. Po s'ka rëndësi për mediat e regjimit proto. Në hiç s'ka rëndësi a këtë media tani pjesë media. Apo vetëm ta lexoj me ç'po i referohesh kësaj. Për mediat e ish regjimit pronto, ftesa e presidentes drejtuar partive për takim konsultativ sipas çet vendim për shtyrje të zgjedhjeve. Andaj mos përhapni të pavërteta. Takimi ka të bëjë me shqyrtimin e opinionit e rekomandimit të IKSHPK-s lidhur me procesin zgjedhor.